Vetëm pak ditë më parë është publikuar lista zyrtare e artistëve të cilët janë në garë në këtë edicion të 62 të Festivalit të Këngës në RTS, që unë i prisja me të drejtën gjatë gjithë kohës, që kur hapën thirrjet për aplikim në 1 shtator, unë prisja të mësoja emrat, por nuk vënuan shumë. Në 10 tetor u mbyllën aplikimet dhe më njëherë i mësuam artistët që janë në garë, po do të zbulojmë edhe të tjera detaje me drejtorin artistik të Festivalit të Këngës në RTS, Bojken Lako. Bojken, përshëndetje, mirë se erdhe. Për gëzime, për gjithë punën Bojken edhe për gjithë emrat që kemi këtë vit në garë. Me të drejtën jemi befasuar gjithë, kështu që është një gjë shumë e mirë që festivali riktheu shumë artistë të cilët i mungonin për vitesh, por edhe emrat të rinj. Po, kjo është një listë edhe unë jam i surprizuar, sepse mendoj që është një kombinim i mirë, i, si shtatë ju, artistëve që kishin vite par marë pjesë në festival, gjithashtu edhe një hapësirë e madhe për artistë të ri, grupe muzikore, rryma ndryshme muzikore. Më thënë është një panorame bukur e muzikës shqiptare, mendoj duke tentuar për të krijuar një skenë të ardhmes. Duke ruajtur dhe edhe traditën, po dhe duke propozuar muzikë të re, duke krijuar më tepër larmi dhe duke i dhënë më tepër vlerë skenës muzikore të fund vitit dhe këtij evenimenti shumë të rëndësishëm dhe me shumë histori për të cilën unë jam shumë i kënaqur që po punoj. Do doja të pyesja si kanë qenë prurjet këtë vit? Janë rreth 80 këngë të dorëzuar në Mosgaboj apo jo? Po, ishin 77 këngë, të cilat ishin në konkurim për 31 këngë të cilat u përzgjodhën për të qenë pjesë e netëve të festivalit. Do të thotë, ky është një numër i pak a shumë i përafërt, por nga ata më maksimalet. Ka pas festivalin vitet 90, 91, 92, 93, të cilat kanë qenë dhe më tepër këngë, por raporti i prurjeve cilësore dhe është goxha i mirë. Do të thoni numrit me i sasisë dhe cilësisë. Po ndërkohë, si është bërë përzgjedhja, Bojken, sepse çdo vit është kjo pyetja se si u përzgjodhën këngët që kaluan, 31 kemi, në mos gaboj? Po janë 31. 31 pra, për qënë sakt. Si është bërë përzgjedhja nga 77, si dolim të kjo 31? Atëherë, kjo është një risi e këti viti, sepse vit mas viti duke u përmirësuar formula ose formulat ndryshme në një, duke u konsultuar, duke ardhur për të përmirësuar formën, edhe kjo pjesa e konkurimit këtë vit ishte një risi, sepse antarët e komisionit pranues kanë votuar, kanë dëgjuar këngët, materialet që erdhën për këtë konkurs, 77 këngët, me numra dhe jo me emra krijuesish ose me emra këngëtarësh, për të qenë sa më të lirshëm. Pra s'kan patur asnjë informacion për autorët. Jo, thjesht janë dëgjuar këngët dhe votuar në këtë votuar vetëm në bazë të dëgjimit, të profesionalitetit të këngës dhe gjithashtu një risi tjetër që në komision e pranues kanë qenë dy poetë shkrimtarë të nderuara për pjesën e teksteve dhe jo vetëm një poet, sipas asaj që vjen edhe shkushtuar. Jo, unë nuk i them emrat e antarëve të komisionit pranues sepse ajo është një halkë e cila është vizive nëse dikush kërkon, po është pjesë e protokollit. Pra kemi patur dy poete për të kuptuar që është dy poete ose dy shkrimtar që është dhënë rëndësi tekstit. Tekstit dhe dhënë shumë rëndësi, duke dashur përmirësojmë nivelin e muzikës që në formimin e komisionit pranues. Që në formimin e komisionit pranues kanë qenë pjesë të kompozitor të nderuar me shumë vite karrierë në muzikën qoftë klasike, qoftë muzikë në filmit, qoftë muzikë në letë, breza edhe më të ri krijuesi, gjithashtu edhe dy poetë dhe tekstshkruese, një komision shumë profesional. Normalisht unë e di që ka pas një masë dikush është mërzitur nga kjo formulë, sepse ka pasur edhe surprizën në sensin e pranimit këngëve, sepse gjithçka ka ardhur sipas dëgjimit. Mbas është një formulë e cila është pak më e drejtë në cilësinë muzikore. Mirë po, këto janë hapa të cilat mendoj që do përmirësojnë formën e promovimit të muzikës dhe rritjen e nivelit muzikor në vitet që vijnë. Gjithçka bëhet për të rritur nivelin, për të mos qenë pjesë rastësive, por për krijuar një strukturë profesionale duke respektuar disa standarde që
skena shqiptare në përgjithësi, po aq më tepër e festivalit i cili është viti 62 me një traditë shumë të madhe, histori të madhe, duhet të ketë këtë standard dhe të jetë i hapur për të hapur rrugën për artistë të cilët konkurrojnë që krijojnë këngë dhe stile ndryshme muzikore dhe për një larmim më të madh muzike. Po çfarë rrymash ka këtë vit sepse përgjithsisht vin balada për festival. Nuk e di pse kanë këtë mendimin që në festival këngës prezantohemi me balada, me këngë romantike. Ka përsëri ka balada, do të thonë është një raport jo ish drejt, është një raport i balancuar sepse ka edhe shumë këngë të rrymës rock, shumë këngë të rrymës rock, ka muzikë alternative që vjen në ndjesitë e muzikës elektronike. E muzikës performative elektronike, po duke pas parasysh që formati i festivalit ka, më thënë, forma muzikore për shtatja, për orkestrën simfonike, jep një mundësi që dhe këto këngë që janë, si më thënë, rryma të reja muzikore dhe eksperimentale të krijojnë një ngjizje të mirë dhe një formë më të veçantë në duke u bashkuar me formën e orkestracionit gjysëm simfonik dhe tim orkestre të madhe dhe bendë muzikore dhe të thot. Besoj që po bëjmë një pun të mirë për të dhënë një panoramë bukur muzikës shqiptare. Unë dhe të riktheshim prap tek përzitja e këngëve. Ka pasur disa filtra artistik në përmjet të cilave kanë kaluar këto këngë që janë përzitur. Përveç tekstit që përmëndëm. E përmëndëm, sigurisht një kriter. Atëherë, nuk, festivali i... Unë kam qenë pjesë e punës dhe për festivalin e vjetëshëm dhe në base dhe vitet tjera për para e kam parë formulën, ka pasur hapa shumë të mirë në bërjen e festivaleve ndër vite dhe në një farë mënyre karakteristikat e përzjedhjes, të më në kryesori, është profesionaliteti. Por, si që thash, këtë vit me një frym të re edhe më tepër duke qenë pak më tepër kërkues për të rregulluar skenën e muzikës shqiptare. Siç u thash, formula e votimit të anëtarëve të komisionit pranues me numra dhe jo me emra do të thotë shumë, sepse gjithkush që vlerëson profesionalisht është i zhveshur nga emrat ose nga rrethi një shoqëror, nga ndikimet, dhe ata vetë vlerësojnë të zhveshur nga çdo lloj kompleksi dhe vepruan në këtë formë. Dhe do të shikoni që në festival ka, më thënë, ka shumë risi, se vetëm në këtë mënyrë mund të sjellësh risi dhe mund të jesh i drejtë në vlerësim pa mbajtur asnjë anë. Ndërsa për sa i përket sistemit të votimit në komisionin pranues, unë po ju sqaroj edhe një herë që janë jo që nuk ka pasur herë tjetër personalitetet, si gjithmonë komisionet pranues me personalitetet muzikës bëhen, por numri 7, pjesa e votimit me numra dhe jo me emra, dhe përzgjedhja e dy poetëve, gjithashtu dhe producentëve dhe kompozitorëve, është diçka profesionale për preselektimin e këtyre materialeve. Gjithashtu, mund të them edhe risit tjera që në komunikimin... Në komunikimin midis produksionit dhe muzikantëve ka qenë pak më komunikative rruga elektronike nëpërmjet faqes medjave sociale, nëpërmjet një sqarimi më të madh të artistëve për pranimin e këngëve, nëpërmjet një pakete të mirëseardhjes që kanë shkuar. Do të thotë komunikimi ka qenë më i shpejtë, një forme më moderne, më transparente, më profesionale. Gjithashtu edhe publicitetin në përmjet faqes Instagramit dhe hapet ndryshëm. Bukur. Dhe thotë të kanë qenë pjesët e risive. Po, ne kemi kuriozitetet tjera, Bojken, për prefekt Kos do duhet që ti marim përgjigje shpejt, për unë do ngul këm. Sa i takon kategorisë të rive, do të ketë një të tillë këtë vit, sepse të pam shumë të rinja, apo do jenë të gjithë në garë në kushtet barabarta? Po, vetëm se këtë vit është kategoria e artistëve deputant, dhe atyre jo deputant. Deputant dhe thot që janë pjesëmarrës për herë të parë në skenën e festivali. Dhe si është raporti prurjeve të reja në krahasim me këngëtarët big, artistët big? Unë kam thënë pas një intervistë të tjera, po e përmend dhe tani këtu, që më tepër është numri, pak më tepër, sa për simbolik, është numri artistëve deputant, se si atyre jo deputant. Ose po t'i ndanim kështu si gjithmonë, i atyre që janë të rinj
në raport me ata që janë pikë. Me votimin çfarë do ndodh këtë vit? Me votimin flasim për netët live. Do të jetë vetëm juria, do të jetë publiku, do të bashkohen votat e të dy zërave apo do të ketë një çmim më vete për publikun si vitin e kaluar? Tashi, një pjesë e rëndësishme këtij viti ishin edhe seancat e hapura të focus grupeve që ne organizuam me mosha të ndryshme, me ndjekës të radio-televizionin publik shqiptar, gjithashtu me ndjekës festivalit ndër vite, sepse shumë u përfol edhe vjet për formulën. Kjo formulë është bërë për të rregulluar nivelin, për të pasur një pavarësi të vlerësimit profesional të këngës profesionale nga ja ku kemi delisën e këngëtarëve të pranuar si vjet. Nga ajo atmosfera elektrizuese e përgjithshme që këngë duhet të çojmë atje, këngë duhet të çojmë atje dhe pastaj prishen në një farë mënyrë raportet dhe për të përfshirë publikun në vlerësimin e një këngë që më shumë publiku e do për të përfaqësuar Shqipërinë në festival tjetër, ne krijuam këtë formulë. Por është për të shikuar, nuk mund ta them këtë detaj, sepse është pak detaj teknik. Po, qartë. Unë mund të them që kjo formulë do të mbetet, por mbase mund të përmirësohet pak që të ketë një vlerësim të ri, kam thënë në intervista të tjera, që të jetë bashkë me vlerësimin e publikut. Po kjo nuk do të thotë, domethënë peshën më të madhe publiku do ta mbajë. Do ta mbajë publiku peshën më të madhe, sepse për shkak të Eurovision është 50 me 50, në këtë rast do të jetë publiku që do e ketë peshën më të madhe interesante. Publiku kënaqet shumë me këtë që sapo zbuluam. Do të prezantojnë këngët më herët këtë vit apo do të jenë surprizë për netët e festivalit? Nuk e besoj, sepse forma e festivalit të këngës së televizionit shqiptar ka një formë premiere, është si një shfaqje premiere që nuk do kishte kuptim prezantoj përpara. Gjithashtu, ky është tradicioni i viteve. Unë e di që në vitet e kaluara duke dashur që t'i bëhet pak më tepër publicitet këngës, këngët janë prezantuar përpara, po kam përshtypjen që ajo ul pak interesin, jo interesin në pjesëmarrje në festival, por heqë të vlerën e premierës dhe prish një formë të tradicionit. Gjithashtu e provuam edhe vjet që të shkojmë në formën e prezantimit premierë në festival, dhe interesi ishte më i madh, jo interesi për pjesëmarrje thash, po interesi për shikueshmëri dhe për t'i parë më vonë këngën. Nuk do të thotë ajo është një formulë që disa vite ka funksionuar, por mendoj që këngët do jenë premierë vetëm aty. Bukur, me një fjalë fundit se kemi titrat që po dalin poshtë me Junior Eurovision për një muaj nisa, jemi gati pashë që është publikuar dhe videoklipi. Mendoj që gjitha gjërat janë gati, ne shohim ajo këngë bukur, besoj do vlerësohet edhe atje, rëndësi ka që ndjekim hapat profesional në prezantimin e këngëtarëve të ri. Dhe kur do të nisni angazhimin me kapacitetet plota për organizimin e festivalit të fund vitit? Ne kemi nisur, pastaj sipas sistemit të punëve, normalisht faza më rënduara është kur nisin provat me orkestrën, kur angazhohen gjithë bashkëtorët, ajo është pikërisht kësaj i referohesh akur edhe jam këtu me pyetjen. Mbas një nëntorit. Bëjken, faleminderit shumë dhe shumë suksese. Faleminderit juve.